Zgjidhja e martesës, apo si që një ndryshe divorci, është një problem sa juridik, aq edhe social. Divorci përfaqëson përfundimin e lidhjes bashkëshortore në anullimin e përgjegjësive dhe detyrave të çifteve që kanë lidhur martesë në mënyrë ligjore. Çështja e divorcit së fundmi edhe në Shqipëri po kthehet në një fenomen shumë të përhapur. Këtë e konfirmon edhe avokatja Alketa Kurti, e cila pohon se numri i divorceve është gjithmonë në rritje. Edhe pse e themi me keqardhje, është për të ardhur keq kjo situatë. Divorcet sa vite shtohen, hasemi për ditë me këto probleme. Pandemia është ka rënduar ekonomikisht edhe patjetër që ka shtuar dim që vinë në rritje. Kurti thotë se shkaku i divorceve kryesisht është faktori ekonomik, por nuk mungojnë as shkaqe të tilla si dhuna ndaj grave, xhelozia apo edhe papunësia e meshkujve. Shkaqet pastaj janë të ndryshme, ka meshkuj që s'punojnë, ka meshkuj që presin nga gratë, vinë nga xhelozit, vinë nga dhuna, kërkojnë, shumica femrave kërkojnë urdhër mbrojtje, të cilat absolutisht gjykata ja umiraton, sepse asnjë femër nuk shkon në gjykatë kërkojnë urdhër mbrojtje ku nuk ndihet e kërcënuar. Ka dhe çifte goxha të moshuar edhe me fëmijë të rritur që un kanë divorcuar, që janë dhunuar sistematikisht gjithë jetën edhe kanë thënë stop. Janë lodhur nga situata. Ajo u shpreh se aktualisht është duke shqyrtuar së paku 5 çështje për zgjidhje martese dhe në 90% të rasteve kërkesat për divorc vijnë nga femrat. Aktualisht juve sa çështje të divorcëve jemi duke shqyrtuar? Nëse mund të themi numër për afërsisht. Që jemi duke shqyrtuar sepse shumë kemi shqyrtuar, ndoshta 5 i kam unë duke në proces. Shumica 90% vijnë nga femrat, derisa gjejnë zgjidhjen në gjykatë me divorcin, japin zgjidhjen këtij problemi. Pretendojnë se japin zgjidhje. Pasojat janë të rënda, sepse gjithmonë në mes ka një fëmijë ose dy. Kjo është situata në Shqipëri. Divorci mbetet një plagë shoqërisë që mund të konsiderohet si një këmban alarmi për krizën e familjeve shqiptare.